ishte shkurti I vitit të kaluar. Si rallëherë në Shqipëri një gjyqtare po vendosej në pranga. Ajo ishte gjyqtarja e krujës Enkelejda Hoxha. Ai moment ishte lajmi I parë në çdo edicion informativ. Fotoja e saj me pranga në duar ishte titulli I madh në të gjitha mediat. Ishin rezultatet e shumë pritura të reformës në drejtësi. Një gjykatëse. Një monster që e përdori në mënyrë spektakolare forcën e papërgjeshmërisë dhe të abuzimit disa kohë më parë dhe u habit gjithë dynjaja atëre me vendimet e saj për të liruar njerëz që ishin me burgime të përjetshme e për t'i nxjerrë rrugë të lirë është sot në burg tani që flas. Sot ajo është në paraburgim. E vështirë të realizosh një intervistë me të sepse çështja është ende në proces, në pritje të apelit, ku ajo dhe avokati kërkojnë pafajësi. Detyrimi nga prokuroria për ne si gazetar është të mos pyesim për çështjen penale, dhe sigurisht të jemi të kujdesshëm. Enkelejda Hoxha ka rrëfyer për të treguar për jetimet e saj, mendimet apo reflektimet për akuzat e ngritura, rrethanat e marrjes së vendimeve të shumë diskutuara, brengat, mungesat dhe shpresën për dhënje drejtësie, të cilën e kishte edhe vetë në dorë 14 muaj më parë.